Kjo tabelë vendosur nga bashkia e Durrësit ka si objekt riforcimin e një godine të dëmtuar nga tërmeti 26 nëntori 2019. Punimet do të mundsohen brenda 130 ditve, por nuk është përcaktuar as kur do të fillojnë dhe as kur do të përfundojnë. Por banorët e pallatit 1636 fraksion 1, i cili gjendet në lagjë numër 18 të qytetit në rrugën Horizontit, nuk janë dakord me autoritetin vendor. Sipas tyre, kjo vendimarrje bashkisë i ka cënuar, pasi duhet të lënë banesat për t'i hapur rrugë rikonstruksionit të godinës, që është vlerësuar me nivel dëmi DS3, domethënë pa dëmtime në strukturë. Për më shumë se një vit e gjysmë, banorët lanë apartamentet, ndërsa morën grantit për kace të rikonstruksionit prej 500.000 lekë për çdo familje. Me ato, riparuan apartamentet dhe u rikthyen në shtëpi. Duket se problemet e vërteta sapo kanë nisur për këta banorë që jo shkërkuar nga ndërtuesi i pallatit të zbrazin shtëpitë dhe të dalin jashtë, pasi objekti ka probleme me kolonat. Godina pas tërmetit është vlerësuar disa herë dhe banorët pasi kanë marrë grantet të rikonstruksionit kanë kryer riparimet sipas huzimit të bashkisë. Në këto kushte, pyetja që shtrojnë këta familjar është pse i lanë të kryejnë punimet? Mi e dhanë 5 milion, siç e deklarova më përpara dhe shtova dhe tjera 12 milion që i mori ideali, përveç tjera dhe që i mnimon e tjera, të kuptan, isha ma i damturi në gjithë palatin këtë. Po kolona dolen të gjitha mirë. Eshen ekspert nga gjithë, po, logur nga Izraeli erdhen, nga Greku erdhen. Në dhonë le e nërtoni, e i këna nërtu gjithë në kjo hyrje. Ka që ishte edhe e nërtu. Tani, mu jam që jam i prekun, jam për këte. Pse më le të nërtoj? Më thoshe ma se nërtoj, do risha të ku isha me qira. E do visha mas, ashtu, ta shi e nërtoj, ta shi me ma prisha ta. Pra, ku nërtojt, edhe shdëmtojt. Po, ti ma shdëmtoj, jam dakord, prap se prap. Po, nuk jam mo i fuqishëm për të realizua ta që e këmë bata një kushë. Bëm regullime si pas bashkisë që në nëzori dhe së treshi edhe në tha futë një regulloni, në dha 5 milion që një regullum, i vit erdhën vërdal, të shi, mas i vit u këthim, mas i vit i në thonë që ik një prap se janë kolonat e thyme. Po të ishën kolonat tonë të thyme, neve do nuk na i punon të punëtori. Unë ka të pari kam bëjt gjithë me tapë, me gjithë, që do më bëjnë mu mato, që kolonat? Kolonat janë zidz, shkallë tona, si që shikoni dhe ju janë zidës, këtu ka hile, ka i luet dhe qka këtu këne. Po të ishe shu, ato të tjere të shikojnë, të riparojnë, të nëzirin ku është ajo defekti aty, në jo ne. Ku të shkojmë? Ku të shkojmë vetëm pa burë, pa njëri, ku të shkojmë? Ne kemi disa ditë që porim me ethe, me sikletë. Familjarët i kemi smurë, unë kam gruan, s'ka ku të shkojmë ma. Ta ne im thotë, dilë, hiqë robat, hiqë plaqkat edhe më lëra shpinë. Unë nuk e kuptoj këte. Ne përderi sa ishim dhe së tre, ne bëm regullim në shpive, si mas udhëzimeve, si mas parave që në dhanë, edhe kështu që ne e përfunduam këtë punë. Ne më base kushe di se si është problemi, ne duam që të regullohet dhe palati, nuk kemi kundra. Por të gjithë një mundësi që ajo të përforsohet nga jashtë. Jo të dëmtohemi në brënda. Gjithë njerëzit të vinë brënda, të është dilni jashtë. Ne bëm gjithë riparimet, i bëm, i reguluam, vendosëm dhe mobilje të reja, e gjëra tjera, i sistemuam, të është do t'i heqim gjithë dhe t'i flagim. Se kush marë përgjegjësi. Bashkia Durrësi do të kryjë riparimet e ambienteve të përbashkët dhe fasadeve në pallatet e dëmtuar nga tërmeti. Por në godinën 1636 fraksion 1, banorët prej ditësh janë të paqartë se çfarë do të ndodhë me ta, pasi autoriteti vendor ka qenë i prerë, duhet të lënë banesat. Në këtë rast, kush mban përgjegjësi? Një pyetje që duhet t'i jap përgjigje bashkia e Durrësit. Ti lirojmë ku të shkojmë? Ku të shkojmë? Kemi ku shkojmë?